I përshëndetje, përshëndetje, përshëndetje të gjithëve. Dini që u kam munguar, jeni shumë, shumë, po të shumë, që më keni shkruajtur, kur të edhësh video, pse po bë mungesa. Ja pra, ju thashë do vitot për 3 letë që nuk më besuat. Sot, me qenë se është Bajram, unë të bëj 3 letë që dhe hapas hapi si e bëj unë. Shpresoj të më dalë e mirë se në fakt e kam bërë një herë tjetër, por nuk e kam bërë me krem karamel Shqipërie. Kurse këtë radhë kam marrë kremin karameli nga Shqipëria, të shikojmë se si do na dalin. Okej, goca i mora këto unë, Anisa i bleu burrit. Por të panës po e marr vesh se ma ka marrë gjas me qeshe dhe për të ambra dhe për të kripra. Hajt mo, shpresoj të jetë e mirë. Si fillim, unë po i vetë gjitha këto, po me gjithë do të fusë në frigorifer, se kjo është aji latte qumshi kondensuar, aji qumsh panda, që i themi në Shqipëri. Latte e dukër. Qa që lojnë mirë dhe kjo kam përsi këto. Po si fillim herë, të ndirim që këtë rrafësën, rrafësën. Dhe gjo, unë, herën e parë, i shalat më shikoni mirë se e dini këtë shpje ime, se është një shpje e paparë. Ishtë të kë... Po thoja, herën e parë e kam bërë të verdhat veç dhe të bardhat veç. Këtë radhë do t'i bëj të gjitha bashkë dalë si dalë. Do merë mund të aneja ty të bardhat veç, të verdhat veç dhe pasaj të trazojmë bashkë. Të pas kam një hapu. Fiku mu i motreja, o motreja. Fikëm gati këto. Që thatë ju që s'ta të zhë, më kapi dhe nadu një rusi, pra ne dhe kemë bërë mungesa, s'kemi qenë mirë. Tani unë do marrë që këtë mjële, në anja kosh mjële këtu, se ishte qarë pak mjële këtu. Si janë bërë këtë buzët, në janë qarë këtu. I kam bërë që këmë bëskuq, po. Ajde. Mjëllin vezët, më duhet ajo për më bërë mbëllësira. Kjo fryrë si për mërësira. Kjo është edhe me vanilje, por unë kam marrë edhe një vanilje tjetër, se kam qef ti edhe një vanilje tjetër, përveç se kësaj që është këtu, do me thamë. Filojmë tani, hapa sapi. Tani unë da bëj me 6 kokra vezë. Dhe nuk i ndaj, si që thash, nuk i ndaj të verdat veqe, të bardat veqe, dhe s'kam nervo. Që mere fota ty, dali ku dali, baj. Kure mere shume, dali ku dali, din me mire, jo. 2, 3, e majte. Po, të lungë më i gjerësa. Qa na bëre, modelman. Pja dhe tjetëre ola, bra. Oji. Oji, ja, thashëm tani ku tani. Nga ngullur veza këtu moj, qyqa. Ne, se i bje tani e bëra me 5 vese gjysur, si përfundim. Se 6 vese nuk dollë në këto. Gjys ma do zërë të njera, dhe me thëmë, s'ka problem. Me 5 vese gjys dolli. Ajt mo. No problem, no problem. Imi, do gjys o të kontrollo, thaj. Se më i vese, ti më i uruar. Shpate me i vezë. Ishte ngullur aq shumë këtu brenda, sa nuk doli veza lartë. Ishte e taksu që duhet bëja me 5 vezë gjysë. Okej. Tani do hedhim. Mua më tha kunata, se dhe besi e bën kunata ime, Shqipëria e bën shumë të mirë. Ose kam provuar, po thot e bën shumë shumë. Ajo tha i di 17 lukë sheqer. Unë do t'i jetë qik më pak. Do t'i jetë do shta 15 lukë sheqerë, sepse ajo nuk i jetë qumësh nga ky i kondensuari, nga ky qumësh panda, o në do t'i jetë qumësh panda dhe e bënë qik të... Da ti numërëm që tani, 1, 2, 3, 4, 5, 6, ka shumë, 7, 8, 9,
10, wow, do të bërë ka sheqeri, 10, 12, 13, 14, 15 lugë, edhe do doja më shumë, nuk kisha më shumë sheqer, 15 lugë sheqer dollën, po kë sheqeri është që pas ka ngrirë të mua, e heqim të që ka ngrirë. Ok, 15 lugë sheqeri hodha, tik aj dollën. Dhe fillojmë dhe i rajmë të një tone, i rajmë që një vend e vend. Ajë, tri leqe! Atëhere, ja pra, bësi shkum kjo, tani do t'i hedhë që këtë fryrë si nun, edhe vanilje. Ha, e, o përshëndet që knallë, kemi qik pa qje. Dime akra u tizë, zduke shëtë. O përshëndet të gjithë, po, ta bëj vetë, së ndërvi fare, sepse se kam atë fuqin të në. E, në to, shikoj që këta bështë, ja, i hedhë vezët aty, shikoj se ta këta bështë ti pra Shqipëri. Shofi si do në dalin, që? Më duhet ajo për duke dhe të bërë jashtë atë, sa kake, kjo ka shumë kjo, gjeshtë të gratë. Po, mëse, jo, me jo, them për vanilin e kam për jashtë. Vanilin, jo, më shumë se kaj nuk jesë, më i po më duke shumë dhe kjo, po thamë. Ja, dhe se, kësa më nuk të hirë. Ha? Ska kje. Aj, se pa e se është në gjithë vanilin dhe vjetë. Kjo ka më duke 16 gram. Se ka? 16 gram. 16 gram. Të? Së di, unë 25 euro më duke. Ka vdeju një të gjatë. Ka vdeju një të gjatë. Ja, mora që këtë vanilje, në do t'i hedhe një vanilje. Edhe pse kjo ka pak vanilje, unë do t'i hedhe dhe pak se bëhet e mirë. Vanilja ka shqipë mirë, për që e vanilja në pak? Do t'i hedhe shmi do t'i hedhe. Edhe sa ka sop kapë? Aha. Mama, një mëjë që më që për t'i rovë. Kjo është sop kapë, unë një do t'i hedhe. Ose dy, dy si këtë t'voglat. Sa ka kjo? Nga, nga një gram. 2 gram, du t'i hedhe dhe këtë do t'gja. Sa pak, sa pak. Si, kështë që këto branda, që mos kemi rëmuj këtu. E t'i hedhe këto 2 vanilje. Shumë pak këta vanilje. Nga 1 gram është. Shofim si do nga dali 3 leqja. Shofim. Tani të hedhim mjellin. Ajo më tha mua 16 lugë mjell. Që që edhe unë tani do t'i numëroj këto 16 lugë. Në fatë dhe i bjetë hedhë 15. 15 nuk e se miku një vez. Një vez iku me pushim e rom. E shkreta vez. Po thoja. Ja vëta vanilin. Unë tani do hedhë mjellin ato. E mira ishe të kisha qika nga sita që shumë mjellin, pa unë nuk e kam. Varja. Dhe hedh një, dhe hedh, i bje, do themje 15, shohin e. Një, dy. Numrojnë ato, o, ato numrojnë. Këtoj numrojnë? Dy, tre, këtoj numrojnë të këtë. Që më rap jelë. Tre. Do t'i hedh është ti, hedh tot. Tre. Katër. Qet njerë 5, pasaj të atrazoj pak. Okej, 5. Rileqen e kemi ndërësion tonë tradicionale ne. Ka italian të zbin, ta bëj. Mas edhe kam tërë, po, e kam tërë nga ne, besoj. Tani, kjo tri leqe, leqe është italisht, unë se di. Po, nuk e ti ka ka për ardhin kjo mbësira jonë. Po, thonë që është mbësira jonë. Sa thonë 5, 6, 7, 9, 10, të atrazojmë njërë të shi, prapë. E mirë më të dali, ka pa në dhjë, e? Lukës, lukës! I ka ikë zëjna, të të shbërse të pullat e lagura.
Po unë do të hecë shikën pak se më kuput më ra një vezë. Një, dy. Tre. Katër, edhe një, pes, pes më dhjetë do hecë, nuk e të në shumë listër. E, bolla, në bolë të më dhe. Bolë. Bërë këtu, më bërë këtu, bërë këtu. Se është ajo e shkuara. Pes me të lugi hodha. Se ishte veza që na pikut derën. Ka dal super. Super, super, super ka dal. Ka dal shumë mirë. Ajde, jasha, jasha, jasha ka dal. Ka dal shumë mirë. Tani unë do marrë edhe tepsin. Në fakt, unë nuk kam tepsin nga ata që kanë në Shqipëri. Apo ta bëjnë tepsi normale? E, na do? Qështë ta bëjnë, thua? Ta bëjnë tepsi normale, apo ta bëjnë tek ajo e qelqit? Po do dali shumë e trashë, më. Do dali e trashë këshu, pas taj. E, më mirë të pësi normale. Ha? Te ka jo i bje, pra. E, që do dali e hollë, kupton? Ta bëjmë më mirë të pësi normale. Të pësi këshu. Të pësi normale që bëjmë bërekun, bëjmë bukun, bëjmë tërë. Se po ta hetë te ka jo në atje, që do fryje dhe do dali shumë e madhe. Do dali ka që këshu e trashë, e kam përde njërë tjetër. Ti shumë e trashë atje, jo. Këtë të bëjmë tepsi normale. Të pashtrem që të vëndin e guzhinës tonë që e kemi 1 m² 1 m² e këtu. Jusë të keni idejen, po e disi e kemi shpinë e sot? O nene, o nene, jemi duke lyër shpinë dhe është këtër një qikës përmbys shpia këtu, se për lyëm. Ja, mama, ja. Zdo asjes duhet. Vezë e ke, milën e ke, vanilën e blen, atë e fryrë si për mbërësirë, edhe kajqë, edhe kajqë dhe e. Edhe kajqë. Po bërën dhe të razënë qikë me këtë kruash. Unë thjeshtë do të jepja një këshillë për çfarë do lloj mbërësirë që të bani. Gjithmonë duhet të razënë nga një anë, mos i këtheni nga njëra anë, pas e nga anë atjetër. Gjithmonë për shumë, nëse nisi në këshu, vazhdojnë këshu deri sa ta maroni. Shumë thonë është një të bësh. I kute fjet i gja. Brumi, i kute fjet gjasme. Një unë jam një qikë në dileme, me thëmë të drejten, ja këtë gjë nuk e di. Po ja do më komentoni ju aty, sigur. Po është të pësia, unë do t'i hetë qikë mjell, apo do t'i hetë vaj? As vetë nuk e di, po gjithë se si unë sot përpërvoj t'i hetë pak mjell, që mos më gjisi. Sa dhe zë qikë sopën? Ti jetë pak mjellë pra unë, kujle që këtë mjellë në dima? A, këtu. Ti jetë pak fare mjellë që të mos më ngjisi kjo. Me gjisë edhe po të ngjisi nuk ka në një problem dhe ma. Ajtë ma, s'ka problem. A, s'ka të që këshu me dorë. Inshallah, ta bëj mirë. O, besoj se po më mirë me mjellë. Sa me vaj, bu, nuk e di. Gjese si do më thoni ju mua në komente, beso se dhe ju e keni bërë triletin. Ta dërë që këta, mama, dërë që këta? Apo ke dorë me ujë? Okej, girls. Ajo të tepsia, ke tepsia, ke tepsia. Edhe edhe në për të pjekur. Bëra shumë mi që e hodhëm këtu, sepse atje dhe ka jo dhe kështë dalë shumë e trash. Ani që po e shikoj blumis, të dhe do fryet. Si, në do është, si duke si mu si krem. He? Si krem duke. Po e zotin. A ta ma i lugu në vela të ndërë në këta. A ma i lugu. Dhe hatë lugu në solës, e martë lugu në solës e kjo është që kalë të shukë edhe jashtë. Astronë mirë kjo.
do han 3 leçe ne. Që të marrin çik energji. Se kemi një javë se do pula dhe lagura. Ja, pra, ja, ja, ja. Ashtu dhe. Shije së nga arda kohë? Shije së nga arda kohë? Jo, unë mirë jam e shije, me që s'kam shumë reks, po shumë e shije një mu. Nuk vi ku shije mua. Ty ti ku shije, a? Mua jo, mua nuk vi ku shije. Me kjo se ti nga do e futur duke lëra do e nëtë nga lëra dhe këtë të lutem, për favore. I kam e si vjetë të rëmë. Ok, atë po e dy qik shumë tani edhe ta fusim në furt. Ej, ta shi, unë nuk e di se sa gratë, por unë e vura në maksimum. E kam bënë... Ej, po e vë 250 gradë, 250 gradë. Shofin, piqit pak avash avash. Bëra dhe meri, mirë që e hoqa se deshe dogja. Ja pra u poq kjo. E ka më rëbyrë pak e zfare, pas ka problem. Edhe e provoj me këtëne, kruise në dhëmve. Por u geli këtu gjë, do thot që është pjekur. A jo da lëmë të ftofen, para se ti edhim qumshet. Në fakt të duhet ta ktheja këta, sepse po ta kthesh është më mire, e mirë më mirë kremin e karamelit. Po, pra ndaj e bëra dhe me mjell nga poshtë. Të shohim tani, isha o ta kthej, po se ktheva do të varja, dale këshu si që është, s'ka problem. Po thoja që a i mjeli poshtë, ka bërë shumë mirë që e ka mjellur mjelin poshtë, të shiko si e ktheva? Shiko, doli super fare, edhe është pjekur shumë mirë, ka i sa është pjekur. Nga lartë më dukë si kur e rëmeja, po shqenë nga nona fare. Me zi po presta haungë të. Këtë të filloj të lujë të shojë. I shumë e paparë, vlerë, mos më lëvis, vesh kush më lëvis. Atere, kjo u fto, është bërë... E ftot, no, sole, no, sole, no, vlerë, mos e mbis, sole, mos e mbis. E tani unë të hedhë, gjysë litër pana. Kjo pana e së mbotë. Ishe mirë kjo, pana për ëmbëlsira. Kjo pana e da mbëlsira. Po. Ok. Gjithë të da e fërë. Po, është e mirë, për mama mëllësirë. Në të kërë, të ju i fërë, në të kërë. Kapala! Shumë që e normal. Adesso, lakë. Gjithë litri. Bolë është kajtë, bolë, bolë. Bolë. E të këtë qumë shikë ku... Kjo shumë e mirë, dole. Kjo të dali shumë e mirë. Në të kërë, në të kërë. Tal da bem a mão. Que os chups e panda. Aí se prive essa seja bem minha. Nunca disse se compra. Aí se entende. Tal é só lhe dizer quanto a massa deixa ele matar. A botar ele. Com só deixa chumar. É. Vamos aí. Acabou. Dhe përse ti e dhe? Një minus në të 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 tona e dherdi. Tona e dherdi shumë. Që saj me që është? Provoje saj një është? Provoje. Provoje me gjumë, me gjumë. Prejtë. Eshe mirë me? A, shtu dhe? Të majnë një lukë që të të razojmë. Ija! Sole, di që këti sole? Ata nuk ta hedhi ma më duke sole. Bolke, me kaq, besoj. Kjo! Ja do ta provojmë. Kjo, do jo, do jo, pare. Dhe dhe shtisje jo? Ja, një minut. Stëllën, ka la mojnë të bërsh dhe mëllësia. Po ta hedhim dhe këta, se ta hedhi sole të ma shmandi. Ha, shtru dhe? Ha, me ha! Bravo, bravo! Bol, bol tani? No, që ankora. Kama. Fëj kama, kama fëj. Kama, bol. Bol, tani të bëj mama. Se është që ke pështirë. Ok, sule? Oh! Ates një më me këllu. Dale, frit. Rio, sule të nga e dherë dhe shme të shumë. E më lukë.
Ja lugë rekë këtu lugë, na lugë, na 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 na. Na më na këtë trazoja ty tani. Avash, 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 avash. Ma se do na duhet edhe 1 litër qumësh, nuk e di. Them se duhet edhe pak, po i hedh edhe pak fare qumësh. Pak më shumë se gjys litri. Tani bosole, bire mamas tani? Jo, jo, tani. Po ta jetë mama aty tani. Jo. Ok, me bërë një rëmëj këtu të papartëre. Lëmë që këto këti, për momenti. Marëm këtë tri leqen këtu. Në që jo rëmëj buta. Ja, i gjë dorën, i gjë dorën, për favor, i gjë dorën. Në që rëmëj buta. O, sa e mirë dhe bëhet kjo me një. Në që rëmëj buta. Një më... Një më... Se dhe dronë kapo. Da edhim këshu me mama, ja. Në kjo. Ja. A dhe të arigjim komplet. Në kjo. Së lënë këla majdët kjo. Dhe tani kemi veç kremin e karamelit për të hedhur. Por... Kjo në kjo. Tu kemi rëku. Mua më tha kunata që këtë kremin... Në kjo, vi butani. Ta arë nësër e priduro. Duhet ta shkri pak. Më tha më jo mirë... Të është e trash, a, po e vërtet është. Kjo! Ka... Qashi që ka, o njeni, o njeni. O, sa e mirë, shikoni, po ta hetë këshu në këtë, është e trash kjo. Nuk hapet, ka të drejta, jo. Edhe unë që do bëjt tani? Do të marrë... Në marrë këpa dhe mi. Do marrë pak uj. Do të hetë pak uj, një gotë vogël uj të, jo. Hidhe kremin e karamelit, branda dhe lëre që të trazoj, që të shkri pak. E ta marrë pakitën qere. Tani, unë nuk e di, po besu se do t'a jetë të gjithë këta. Dhe kam gogja. Tri leqe. Edhe do t'i jetë edhe pak uj. Apo jo ka shumë. Jo, jo. Një kovë okej është. Ua, qash... Qa arome që ka. Se mirë. Êshtë e mirë, më ishtë. Që është më zhejt aty, më zhejt aty do tajo, kjo është e mirë me i mamë. Do të zimë qik, do të zimë qik të në një. Në është të dhe. Pak fare ujë, dhe një pijxan të vogël thajo me pijxan sheshiri. Edhe kash. Në duke të pas kam shumë apo jo, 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 mirësh. Hapo qik të redani një sekundë. Po do hapesh me i mamë, mos e preka të ashtu. Ku ka si kjo kremi karamelit nga Shqipëria, këtu nuk është i mirë. Të s'më përqenë mu. Do ma rëzoj kjo mua, do t'a gëzojmë sot në këta, do t'a ham duke. Mama të... Të lërë hata dhe solja. E, kam vënë me pak gradu, një hodha pak ujë dhe do t'a letë shkri. Kishe të drejtë kuna ta ime, se këshu është e trash kjo. No, sole! Qa po bënë, moj mam? Po ik, moj mam. Po shkrin të një, shiko po bërë si e ujshme. Se të që blim. Shiko sa miru bërë, kjo kishtë të drejta jo. Shiko të një? Shkriu. Shkriu pak. Jo dhe pak ujën, edhe shkriu, edhe... Po ju da jetë të lartë. Po sa e mi që të bërë. Ja. Po, më mi që shkriu. Në më të ru! Mama, në më të ru! O... No, shole, u bërja që ke bërë. Kjerë vaj, butare! Jam e da hapë është ti me lukë tani. Nuk të le, ma të keqe, nuk të le. Nuk të lukë. Samiru, shkryu kjo shiko Samiru, shkryu, do li super fare. Samiru, shkryu. Majmë karamelin deri në pikën e fundit. Se kemi shumë qef. Ta hapë është ti tani me këta me lukë? Ha, hape me lukë. Hape, hape. Hape, bravo, sole. A, bravo. Dio. Ej, avash, avash, mos e bëj fort. Poko, poko. Tani unë. Stërlan, këla majnë. Tani dhe ta fusim të frigoriferi edhe do ta ham pas taj në dark. Ta dark deli si. Na, tu, tu, tu. Po qa kje, moj mamë? Po në kjo. Po qa kje, moj qup, qa kje? Në, kjo. O, sa e miru bëke. Tukë me. Tukë me. Duket si e zezë, por nuk është e zezë.
Tani, po ta presim bitch të ftohet pak edhe ta provoj se jam shumë kurioze si ka dal. Me si po pres ta provoj. Kështu ka një kështu një pamje spektakolare. Tani unë do ta provoj se nuk po pres dot. Ta provoj një shit me luk. Da, parece que me peguei ao meu filho da prova. Mamãe, tira uma carta. Nada, dizes bem, não? Chata, rás. É chata, lés. Do të kësha e të komplet të qumshin. E dhe nga tarë të qumshin, që si e për një të qumshin? Ka problem. Që e si tërhiti një gjithë qumshin, sa unë nuk e hodha gjithë qumshin. Qunit me. E dalë super. Original të e që blim. Original. Do thoja, ja kjo pra është tre leqe i me dashur. Ka dalë shumë e mirë. Por, nëse do t'i jepja një kritik vetes time, ishte që qumshi që unë hodha vetë gjysmë litri nga qumshi normal, dhe ta kështë e të gjithë sepse ka pyrë komplet buka dhe nuk ka ngellur poshtë qumë, dhe me thanë. Po gjithë si është regjur komplet ajo. Po të kështë ngellë që qumë është poshtë. Hajtë mo. Si për herë të parë, doli super. Ta një të shikojmë herë si të si do në dali. Shpresoj të këtë pëlqyer dhe tre leqja ime. Unë e nga sa më darkë sot, da avesh të rileshe. Ajder, ju shifemi në video në radhës. Kiss!